të mësoj vlerësimin e kthimit të dinjitetit dhe akademik të stafeve dhe universiteteve tona. Theksoj, nesër me datë 28 ora 11 do të zhvillohet protest kombëtare në formën e bojkotit total. Për para godinës të korpusit qëndror të Universitetit Politeknik, pra aktualisht ku jemi, ku do të marrin pjesë të gjitha universitetet publike në rang kombëtar. Ftojmë gjithashtu edhe studentët që të japin mbështetje me prezencën e tyre. Le të jemi nesër të gjithë bashk në këtë hapësirë akademike, vetëm qëndresa dhe uniteti yni për bashkët i shoqëruar me argumentet e pakundështueshme të peticionit ton do të bëjnë të mundur arritjen e qëllimit ton që i kemi dhënë vetes. Kjo kaos nuk është vetëm në funksion të stafit akademik, stafit ndihmës akademik, administrativ dhe studentëve të IALO-ve publike, por synon zgjimin dhe ndërgjegjësimin e gjithë shoqërisë shqiptare për shqetësime të tilla ekzistenciale. Misioni ynë akademik vazhdon, protesta vazhdon, bojkoti vazhdon. Faleminderit. Vetëm për pedagogët ka thënë. Nuk i tutemi fjalëve të kryeministrit. Kryeministri të mbaj premtimet e tij të 8 viteve më parë që të ishte 5% në GDP financimi për arsimin. Kryeministri të shohë qartazi ku është sot arsimi i financuar në Komunitetin Europian. Jemi në vend të fundit, e kam theksuar dhe dje dhe ritheksoj faktin që jo jemi më poshtë se Kosova dhe Maqedonia, po jemi dhe më poshtë se Bosnjë-Hercegovina. Këto janë faktet reale dhe nuk ka fjalë në përrjeshta në përdhëm, por t'i japi dinjitetin financimit të universiteteve, platformës së re të arsimit. Sot kërkohet platforma e re arsimit, jo vetëm në konceptin e financimit, por edhe përsa i përket kërkimit shkencor që shumë i rëndësishëm, rishikimit të orës mësimore, rishikimit të titujve akademik e të tjera me radhë. Kryeministri ta bëj vetingun që nga ne anëtarët e sindikatës, ta filloj që nga ne të parët, pasat kaloj në plan 2 edhe vetën e vetë dhe gjithë qeveritarët e tjerë. Duhet themin, duhet shtoj këtu që nxjerrja e procesit vetingut në këtë moment tregon një frym shantazhi të kryeministrit, ne sidomos drejtuesve të institucionit të arsimit të lartë publik, dhe është komplet e pabesueshme kjo ide e tij në këtë moment. Ka pas mundësi 9 vjet qeverisë deri tani, ka pas mundësi mbas greve studentëve që të bëjë një transparencë të drejtuesve të institucionit të arsimit të lartë publik sa i përket kësaj çështje vetingut. Ndërsa në lidhje me profesoratin, profesorati dhe gjithë tjerë deklarojnë pranë tatimeve të gjitha të ardhurat dhe mos kiroj tymnaj që profesorati këtu është i pasur, por profesorati është shumë i varfër dhe është një shtres, nga shtres e mesme është këthyre një shtres varfër aktualisht. Mos merë me një person, dy personën që ka një mundësi, si që ka mundësi ku do në vendet e botës në ekonominë e tregut, që ka profesor që nga puna tyre mund t'jenë bërë dhe milioner noshta, se ka punën një person, por tu bëjmë fjalë për masën totale të profesoratit, e cila është ekonomikisht e keq trajtuar. Dje në fakt nga mjekësia është deklaruar se ka qenë pikërisht rektori i cili ka kërcënuar, nëse mund ta themi në thonjza, edhe stafin akademik, duke u thënë që nuk duhet të dilni në protest. A ka pasur deri në këto momente që ne flasim edhe nga pjesa ku pedagogët që po protestojnë deri më sot, mesazhe të tilla që të rrezikojnë edhe vendin e punës? Janë, po unë du t'ju them gjithë profesoratit. Nuk ka asë një mundësi të marrë kush një mas administrativin dhe tyre sa i përket vendit punës në kohë proteste. Ka kushtetut për protestën, ka Konvent Evropian Drejtë e Njeriut, ka kodi punës 1197.4 që thot as kush nuk mund të pengohet në pjesëmarrje apo mos pjesëmarrje në i grevë të lishme. Apo edhe, në protestë. Edhe diçka tjetër, dje, kryeministri nuk shantazhoi vetëm pedagogët, po dhe rektorët dhe dekanët me atë elementin e vetingut, sepse kryeministri duhet i bëj takime për të dhënë llogari dhe jo t'i kërkojë rektorëve që mezi po mbajnë në tërësi universitetet me financimet kaq të vogla dhe të reduktuara. Ka dhe një shtesë tjetër që shumica e institucioneve të arsimit të lartë drejtohen nga bordet, nga ana financiare nga bordet, të cilët përveç një universiteti që ka një person më tepër universitetin, gjithë të tjerët majorancën e ka qeveria. Në këtë prizëm dhe nëse bëhet fjalë për një dëm apo një problematik në financimin e universiteteve, i ka mundësi qeveria që mand përfaqësuesve të tyre të mund t'i kontrollojë dhe ne kemi kërkuar nëpërmjet pikës 9 që të ketë një transparencë të ardhurave dhe të shpenzimit në universitete. Dhe mendojmë që
nuk ka asnjë shans, nuk kanë aktualisht asnjë shans universitetet për të rritur pagat me anë të buxhetit të tyre të brendshëm me anë tarifave të studentëve. Është e pamundur. Ai pranonin mbështetjen e opozitës. Ne pranojmë mbështetjen e çdo shqiptari që është i ndërgjegjësuar edhe të pozitës dhe të opozitës, që është ndërgjegjësuar për një ndryshim cilësor të arsimit të lartë publik në të mirë të kësaj shoqërie, e cila po varfërohet, e cila po ngjon një boshllëk tani me anë të këtij emigrimi total. Ju shikoni për ditë gomonet në ndërmjet Francës dhe Britanisë madhe, të mbushura me rinj shqiptarë, të mbushura edhe me nivel intelektual, familje me fëmijë. Kështu që këtë duam. Ta marrë vesh dhe opozita që kjo është opozita e vërtet, pedagogët janë opozita e vërtet. Kështu që mos bëjnë deklarata standarde, por të japin në parlament, sidomos mbështetjen për sa i përket gjithë aksionit tonë. Si ka qenë pjesëmarrja në ditën e tretë të ditë të ri akademike? Jemi vërtet shumë të kënaqur për një sensibilizim total të profesoratit. Bëjmë fjalë që 100% e profesoratit është dakord me pikat e peticionit. Nuk asnjë nga antarët e profesoratit nuk ka shprehur ndonjë paknësi apo ndonjë kundërshtim për përmbajtjen. Kjo është shumë e rëndësishme. Po ashtu edhe nëpërmjet pjesëmarrjes në bojkot, kanë tregu. Siç thash, ashtu si. Po nuk aktualisht jemi në një situatë ose biles me bojkot edhe më të plot. Kanë ndërgjegjësim edhe në vende ku drejtuesit apo rektorët si palme qeverin, ndoshta edhe të kapur ashtu, atë shprehin për vetingun, besoj kryeministri për ta kishte, po edhe mbështetje studentore kemi të bëjmë një rritje të ndërgjegjësimit studentëve për mbështetjen e kësaj kauze. Kështu që mendojmë që edhe rektorët, edhe dekanët, edhe gjithë autoritetet drejtuese të universiteteve duhet të kthejnë syt nga profesorati, të kthejnë syt nga gjendja e aktuale shumë e rëndë. Po, ka patur. Kemi edhe sot dekan që janë. Kemi, pra ka patur, dekan, profesor ka. Dekan, shefa departamentesh që janë. Ka patur dhe ka. Edhe rektorë që do të ishin, por para syve logjike, pra janë zyra. Kryeministri Rama dje është treguar i prerë duke thënë se pas rritjes me 7% të pagës nuk do të ketë më rritje page në mënyrë uniforme. A mendoni se do të arrini të plotësoni kërkesat tuaja apo rrezikohet viti i ri akademik? Ja, nuk mendojmë që do rrezikohet viti i ri akademik. Ne do përdorim gjitha alternativat e protestës në mënyrë që sa më parë të fillojë rregullisht viti akademik. Dhe nuk asnjë student nuk do të ketë asnjë humbje orë mësimore. Çdo orë mësimore do të bëhet nga në profesorat. Kryeministri Rama i bëri thirrje që do deklaroj piramidën e pagave të gjithë pushtetit qendror, sepse ne kemi parë që ka pastrues në fondin e shqiptar zhvillimi dhe shumë institucione tjera që marrin më shumë se sa një pedagog. Prandaj duhet ta deklaroj piramidën e pagave, se është shumë e rëndësishme dhe aty do marrin vesh gjithë populli shqiptar se ku janë pagat e profesoratit, stafin ndihmës akademik edhe gjithë administratës në universitetet publike. Edhe diçka 7% që i akorduar nga qeveria është shumë e qartë, është që është një kockë, sepse normalisht inflacioni është 11-12% dhe nuk quhet shtim page, është indeksim. Kështu që mos të merremi me fjalë boshe dhe me luk bosh, si themi kryeministrit, por të bëj atë çfarë ka peticionin në radhë parë të 9 pikave, se nuk është vetëm çështja e pagave, një rritje 50% që edhe po të rritet 50%, neve jemi poshtë pagës mesatare të pedagogut në Kosovë dhe në rajon, por mbi të gjitha ka shumë çështje të tjera përveç çështjes së pagës që është kërkimi shkencor në radhë parë, një nga elementet më të rëndësishëm të 9 pikave, i cili ndikon direkt në cilësinë e mosmdhënies dhe në një pikpamje të re përsa i përket marrëdhënies me studentët. U bën 3 ditë që nuk zhvillohet mësim, ndërkohë nga ana tjetër, nëse do ju kërkojnë studentët që të rikthehen në auditore, pasi nëse vijojmë të jemi në të njëjtat kushte, si nga ana e qeverisë që nuk ka reagim dhe ju vijoni me bojkotin, si do të veproni? Do gjejmë formulat e duhura. Aktualisht bojkoti është i plot, është i formës prerë që ne vazhdojmë bojkotin, ndërprerim procesin mësimor, për sa kohë nuk kemi një përgjigje apo komunikim nga qeveria për negociata. Ndërkohë që do të kemi një larmi, pastaj do të në vijim do i lajmërojmë për larmi të tjera të formës protestës. Duhet të shtojë diçka që procesi i regjistrimit dhe aplikimit studentëve vazhdon akoma, përderisa ky proces nga ana e Ministrisë së Arsimit edhe vetë kryeministri është i hapur, tregon që edhe 2-3 javë tjera nuk është se do pengohet procesi mosimor. Po këta janë edhe 2000 studentë të tjerë maturantë që kërkojnë të aderohen në universitetin tonë. Që nuk e shoh problematik. Gjithsesi, protesta e nesërme kombëtare, ku gjithë pedagogët do jenë në sheshin Nën Tereza, në Universitetin Politeknik.
këshillat studentor gjithashtu, studentët do jenë të gjithë, do japi një impuls të jashtëzakonshëm që qeveria mos të bëj monolog, po të bëj dialog me pedagogët, sepse pedagogët nuk janë kundështar të qeverisë, janë partner.